Të dashur dëgjues të Radio Marisë, ju ftojmë të ndiqni emisionin Lexo Biblën me ne, me komentim biblik nga Don Simo, pikëpamje katolike. Në takimin e sotshëm Lexo Biblën me ne do të lexojmë nga libri i Daljes, kapitujt 32-34. Tekstin do të lexojë Andrea Pitaqi nga Gjakova, ndërsa katekezën do ta bëjë Petrika Lame nga Bilishti, Famullia e Korçës. Nga libri i Daljes, kapitulli 32, rreshtat 1 deri në 6. Kur populli pa se Moisiu po vononte të zbresë nga mali, u bashkua te Aroni e i tha, Ngritu e na puno disa hyjni që të na prijnë. Nuk dimë se çfarë i ka ndodhur atij njeriu, Moisiut, që na nxori nga dheu i Egjiptit. Aroni u përgjigj, Ua hiqni vathet e artë prej veshëve grave të bijave tuaj e të bijave tuaj, e bini tek unë. Mbarë populli bëri siç e urdhëroi Aroni dhe ia sollën vathet. Pasi i morën këta, dha të punohet me daltë trajtat e viçit, dhe me ta e punoi viçin e metaltë. Ata thanë, Ja hyjnitë e tu, o Izrael, që të nxorën nga dheu i Egjiptit. Kur pa Aroni, dha të punohet një ilter para truporës, dhe me zë të zëdhënësit shpalli, Nesër do ta festojmë në nder të Zotit. Të nesërmen mëkuan herët, kushtuan fli shkrumbimi dhe fli pajtimi. Atëherë populli u ul të hajë e të pijë, pastaj u ngrit të dëfrejë. Ngjarjet që lexohen tek Libri i Daljes kapitulli 32 janë krejt të papritura, vendoset menjëherë ky tregim pas marrjes së dhjetë urdhrimeve dhe lidhjes së besëlidhjes. Populli që sapo kishte marrë mbi vete detyrimet e besëlidhjes, harron me sekonda, jo taman me sekonda, por brenda 40 ditëve, premtimin që i kishte dhënë Zotit. Në një farë mënyre pendohet për premtimin që kishte dhënë. Lexuesi i kujdesshëm i Biblës met këtu pa fjalë, në kulmin e tensionit që ky skenar propozon dhe e pyet veten si do të reagojë Zoti tani karshi kësaj tradhtie ekstreme dhe të menjëhershme, krejtësisht të papritur? Po Moisiu që është akoma në mal në prani të Zotit, si do të reagojë ai? A do të pranojë të jetë akoma ndërmjetës? Dhe ndërmjetësimi i tij a do të jetë akoma i vlefshëm? Kapitulli 32 ndahet në pesë nënjësi narrative dhe secila prej tyre e çon përpara një fije tensionin narrativ. Gjëja e parë që na tregon teksti është se populli i bie mohit Zotit, pra bën një apostazi, ndërton viçin e artë. Pastaj Zoti reagon me rreptësi dhe Moisiu ndërhyn për të parën herë, ndërhyn tek Zoti dhe ndërmjetëson që Zoti të mos e dënojë popullin. Moisiu reagon edhe ai me rreptësi kur ulet poshtë ku ishte populli dhe i thyen rrasat e takimit. Ndëshkimi i atyre që kanë bërë apostazi është i menjëhershëm, fill pas kthimit të Moisiut dhe Moisiu ndërmjetëson përsëri te Zoti, kështu përfundon ky kapitull te rreshtat 30-35. Tek pjesa që lexuam më sipër theksohet se në mendjen e popullit që po priste në shkretirën Sinai, Moisiu po vononte me ardhë. Le ta shpjegojmë një fije domethënien e kësaj vonese. Tema e mungesës kujton kohën e provës. Tek libri i Ligjit të Përtrirë theksohet se Izraeli vonon të arrijë në tokën e premtuar. E lexojmë për shembull tek Ligji i Përtrirë kapitulli 8 rreshti 2, ku koha e gjatë që Izraeli rri në shkretirë, plot 40 vite, paraqitet qartësisht si provë besimit. Numrin 40 vite e gjejmë edhe tek libri i Numrave, 14, 33, 34, tek libri i Jozuehut 5 deri në 6, por edhe Psalmi 95, 10, thotë se populli endej 40 vjet në shkretirë, deri që erdhi në tokën e premtuar. Vonesa e Moisiut tek Libri i Daljes kapitulli 32 funksionon në mënyrë të ngjashme, ajo nxjerr në pah nevojën e popullit të shohë shenja të dukshme, të bindet duke parë me sy fizikisht Moisiun. Ky është një tundim i madh për popullin. Populli nuk beson nëse nuk sheh prova. Pa të, ata rikthehen te idhujtaria. Kështu vonesa është çështje feje. Është krejtësisht si tek rasti kur Jezusi kritikon këtë brezni e mbani mend me siguri, sepse breznia e prapë dhe lavire shenjë kërkon. Shenjë tjetër s'do t'i jepet përveç shenjës së Jonës profet. Kështu shprehet Jezusi tek Ungjilli i Mateut, kapitulli 12, rreshti 39. Këto fjalë të tijat tërheqin vëmendjen me fjalorin ungjillor te fakti se nëse populli nuk sheh shenjë, do ta tradhtojë besëlidhjen. Viçi i artë, që këtu del si produkt i mungesës së durimit nga ana e popullit, paraqet një paradoks. Tek Dalja 12, 14 lexuam çlirimin e mrekullueshëm të popullit nga skllavëria. Këtu papritmas, shumë shpejt, populli i harroi të gjitha. Tek Dalja 12, 14 Hyji vepron në mënyrë të dukshme. Te kapitulli 32 Hyji vepron, por populli nuk e sheh. Populli nuk di se çfarë Hyji po bën me Moisiun atje në mal. Ai vepron vetëm me Moisiun. Gjejmë këtu një mësim të rëndësishëm, ashtu si çlirimi nga skllavëria është diçka e dukshme, mbajtja e besëlidhjes ka si karakteristikë thelbësore të veten fushën intime të njeriut, aspektet personale të ndërgjegjes. Janë elemente që nuk duken, por që janë të lidhura ngushtë me fenë e personit. Mbajtja e besëlidhjes shfaqet në sferën e jashtme, duke mbajtur besnikërisht urdhërimet, por shfaqjet e jashtme të saja kanë kuptim vetëm nëse burojnë prej fesë. Këtë e ka theksuar shumë e shumë herë Jezusi. Ai ka kritikuar farizejtë për shembull, se i mbajnë urdhërimet sa për sy e faqe, por zemrën e kanë larg prej Zotit. Nëse keni dëshirë, lexoni kapitullin 23 të Ungjillit të Mateut, ku ishte përmbledhur qartë ideja e Jezusit në lidhje me këtë aspekt. Mbajtja formale e besëlidhjes nuk është e mjaftueshme, pikërisht sepse ajo i ka bazat në sferat intime të personit, në fushën e ndërgjegjes dhe jo aspak në formalitete. Vonesa e Moisiut paraqitet këtu si sfidë e fesë. Deri atëherë ai ishte siguri e lidhjes me Hyjin e Abrahamit, Izakut dhe Jakobit, një Hyj të vetëm, siç e parasheh urdhërimi i parë i Zotit. Ai ishte ndërmjetësi i besëlidhjes midis Zotit dhe popullit. Me vonesën e tij populli kërkon prej Aronit, shoqëruesit të parë të Moisiut, që të bëjë zota për ta. Kërkesa e tyre është absurde, është që ta thejnë besëlidhjen, urdhërimin e parë që thekson se Zoti është një Zot i vetëm, dhe të thejnë përkushtimin që populli kishte premtuar se do t'ia rezervonte Zotit, që e kishte çliruar nga Egjipti, atij Zot dhe asnjë tjetri. Edhe pse zota tjerë nuk ka, por janë vepra të duarve të njeriut, siç thotë për shembull Psalmi 115, rreshti 4, edhe Psalmi 135, rreshti 15. Idhujt e paganëve janë argjend e ar, prodhim i dorës së njeriut. Aroni vendosi t'ua plotësojë kërkesën, të bëjë idhull të formuar prej ari, një prodhim prej dorës së njeriut, të modeluar në formë të viçit. Arin e marrin prej vathëve të grave, vajzave e djemve që kishin me vete, kështu thotë rreshti i dytë, që tregon se një farë pasurie e kishin me vete kur dolën prej Egjiptit. U thotë ironikisht, Ja hyjnitë e tua, o Izrael, që të nxorën nga dheu i Egjiptit, kështu thotë Aroni tek rreshti 4. E kemi parë kur kemi shpjeguar plagët e Egjiptit se Apis, një prej hyjnive egjiptiane, kishte formën e kaut, shpesh edhe të viçit, varësisht prej mundësisë që kishin njerëzit ta riprodhojnë, dhe simbolizonte në mendjen e egjiptianëve jetën, forcën, pjellorinë, praninë konkrete të Zotit në jetesën e njeriut. Kau, sipas tyre, kishte pikërisht ato karakteristika që duhej të kishte Hyji i Izraelit. Zëvendësojnë hyjninë e vet me një hyjni egjiptiane. Rreshti i gjashtë përshkruan reagimin festiv të popullit kur e prodhuan viçin. Do të citojmë këtu hebraishten, sepse është shumë treguese. Thotë teksti se ata u ngritën herët dhe pasi i kushtuan fli viçit të artë, hëngrën dhe pinë, Dhe kështu shkruan në hebraisht, Yakimu letsachek. Filluan të gëzohen, filluan të bëjnë festë. Fjala hebraike tsachak, domethënë me qesh, me ba festë, siç bëjnë njerëzit e dejun, ndonjëherë domethënë edhe me tall tjetrin, por ka edhe një domethënie që nënkuptohet në këtë tregim. Ka kuptimin e ngashnjimeve emotive që bëjnë burri dhe gruaja, të stilit të lojrave që bën një çift edhe në publik, me të cilat tregojnë se janë të dashuruar. Tek Zanafilla 28, 8, për shembull, Abimeleku duke shikuar prej dritares, pa Izakun duke luajtur me Rebekën gruan e tij. Dhe kështu kuptoi se është gruaja e tij dhe jo motra sikurse i kishte thënë. Nuk ishin ato lojra që bëhen me motrën. Gjithashtu edhe gruaja e Potifarit tek Zanafilla 39 rreshti 14 përdor fjalën tsachak me lujt, në të njëjtin kuptim. Ajo thotë kështu, A po shihni? Na solli në shtëpi një hebre që të luajë me ne. Hyri tek unë për të rënë me mua, por kur dëgjoi se unë po bërtas, e lëshoi petkun që ia kapa e iku jashtë. Të dy këto raste folja tsachak, me qesh, me lujt, me ngazëlly etj etj, është e përdorur për të përshkruar veprimet emotive midis burrit dhe gruas. Festimi i popullit me rastin e paraqitjes së flisë, pra, ka karakteristika fligështie. Duket si një promiskuitet i ndytë i popullit me zotat egjiptianë, janë si të dashuruar me ato zota. Tek rreshtat 7 deri në 14 përshkruhet hidhrimi i Zotit dhe fjalët e tija në ato rrethana. Do të flasim për konceptin e hidhrimit të Zotit më gjerësisht kur të shpjegojmë librin e Gjyqtarëve. Zoti e informon Moisiun për dredhinë që kishte bërë populli poshtë. I thotë, Mos vono e zbrit poshtë, sepse populli yt që e nxore nga dheu i Egjiptit u prish. Kështu shkruan tek rreshti 7. Për ta kuptuar më mirë kuptimin e përkthimit shqip u prish, duhet t'i referohemi hebraishtes edhe një herë. Shprehja që gjejmë këtu është ki shichet amcha, folja shachat pra është në pyetje dhe ka domethënien e shkatërrimit, u shkatërrua, u prish, u tjetërsua populli yt. Mund ta përkthejmë në mënyra të ndryshme në gjuhën shqipe. E ka kuptimin pra të sjelljes krejtësisht jomorale. Përdoret kjo folje tek Zanafilla kapitulli 6, rreshtat 11 deri në 12, kur autori tregon arsyet pse Zoti vendosi të dërgojë përmbytjen. E dërgoi sepse, kështu shkruan rreshti 12 i kapitullit 6 të Zanafillës, hyji e shikoi tokën dhe ja, ishte e prishur, sepse sjellja e çdo njeriu përmbi tokë ishte sjellje plot ligësi. Pra Zoti e vren edhe ai këtë promiskuitet që populli kishte bërë me hyjin egjiptian Apis, pra me viçin e artë, populli është prish, populli është tjetërsuar. Nuk është këtu rasti të shpjegojmë mënyrat e foljeve hebraike në takimet tona Lexo Biblën me ne, por është e domosdoshme t'i referohemi nganjëherë kësaj gjuhe të shenjtë, sepse vetëm ashtu i kuptojmë nuancat e tekstit, jo prej përkthimeve. Folja shachat gjendet këtu në trajtën PL. Në atë trajtë folja zhvillon veprimtari më intensive se në trajtën normale, kal, ndonjëherë edhe veprimtari që përsëritet. Kur një folje gjendet në PL, shpesh përshkruan punë të kryer. Në këtë rast, shichet, folja shachat, mund të përkthehet si diçka e kryer, si vepër e bërë me bindje. Populli, me fjalë tjera, e shkatërroi veten, e prishi veten përfundimisht, e bëri vullnetarisht, aktivisht, nuk e detyroi askush. Idhujtaria pra përshkruhet tek ky tekst si veprimtari vetëshkatërruese. Në fund të vrejmë edhe se si Zoti e quan popullin, ai i thotë Moisiut populli yt u prish. Populli yt e shkatërroi vetveten. Pas shkeljes së besëlidhjes Zoti nuk e konsideron më Izraelin si popull të vetin. Zemërimi i Zotit përshkruhet si rrezik i shkatërrimit të plotë. Tek rreshti 10 Zoti propozon duke thënë, Më lësho të ndizet flakë hidhërimi im kundër tij, e ta shfaros e pastaj prej teje do të bëj një popull të madh. Zoti pra dëshiron të bëjë diçka të ngjashme, sikurse ka bërë me Noehun, sikurse ka bërë me kullën e Babelit. Zoti gati i merr leje Moisiut, por e lë fatin e popullit në dorë të shërbëtorit të vet. Si te rasti i Abrahamit që ndërmjetëson për Sodomën, kështu dhe Moisiu ndërmjetëson për popullin. Propozimi i Moisiut që Zoti e pranon, është teologjikisht kompleks. Nuk mund të shpjegojmë gjithçka këtu, por së pari ta dëgjojmë, Moisiu i përgjigjet Zotit me këto fjalë. E lexojmë tek rreshtat 11 deri në 13 të kapitullit 32. Përse, o Zot, do të ndizet flakë hidhërimi yt kundër popullit tënd, të cilin e nxore nga dheu i Egjiptit me fuqi të madhe e dorë të fortë? Jo, të lutem, që të mos thonë egjiptianët i nxori me dredhi, që t'i vrasë në male e t'i shfarosë nga toka. Le të qetësohet hidhërimi yt dhe dëftohu i mëshirshëm mbi të keqen e popullit tënd. Të bie ndër mend Abrahami, Izaku e Izraeli, shërbëtorët e tu, të cilëve u përbetove me vetvete kur u the, Do ta shtoj farën tuaj si yjet e qiellit dhe tërë këtë tokë për të cilën ju fola dhe do t'ia jap farës suaj e do të jetë e juaja përgjithmonë. Ndërmjetësimi i Moisiut përdor tre argumente. Moisiu, së pari, korrigjon Zotin. Thotë se populli është i Zotit, jo i Moisiut. I dyti, është i lidhur me lavdinë e Zotit. Zoti ka insistuar disa herë se të gjithë kombet do të habiten me lavdinë e Tij. Por nëse do ta shkatërronte Izraelin, egjiptianët do të tallen me emrin e Zotit, do të thonin, i nxori me dredhi që t'i vrasë në male e t'i shfarosë nga toka. E treta, besëlidhja me Abrahamin, Izakun dhe Jakobin kërkon besnikëri. Mund të mendohet që populli të mos e mbajë premtimin e dhënë. Nuk është justifikim, por ndodh. Moisiu i thotë Zotit se kjo nuk mund të ndodhë me Zotin. Zoti qëndron gjithmonë besnik. Tek rreshti 14 tregohet se si Zoti pendohet, i dhimbet populli dhe ka mëshirë për të. Ka mëshirë për të për arsye të ndërmjetësimit të Moisiut. Kjo është forca e lutjes, Zoti ka mëshirë për atë që i drejtohet me sinqeritet dhe i lutet, edhe kur ndërmjetëson për tjerë. Nga libri i Daljes, kapitulli 32, rreshtat 15 deri në 24. Moisiu u kthye dhe zbriti prej malit me dy rrasa të dëshmisë në dorë, të shkruara në të dy anët. Vepër e Hyjit, edhe shkrimi ishte i Hyjit, i gdhendur në rrasa. Jozueu dëgjoi zhurmën e popullit që bërtiste dhe i tha Moisiut, Kushtrim lufte në të banishtë. Moisiu i përgjigji, S'është brumi ngadhënjyesisht, as vaj i të venave në ikje. Britmë këngëtarësh unë dëgjoj. Kur iu afrua të banishtes pa viçin në vallet. Moisiu, i hidhëruar për së tepërmi, I hodhi prej dorës rrasat dhe i copëtoi në rrëzë të malit. E kapi viçin që ata kishin punuar, e dogji në zjarr dhe e thërrmoi. E bëri pluhur. Pluhurin e qiti në ujë dhe shtrëngoi izraelitët ta pinë. Atëherë i tha Aronit, Çfarë të ka bërë ky popull, që ngarkove me më të madhin mëkat? Ai i përgjigji, Mos m'u hidhëro imzot, ti e njeh mirë këtë popull, se është i gatshëm të bëjë të keqen. Ata më thanë, Na i puno zotat që të na prijnë, nuk dimë se çfarë i ka ndodhur këtij Moisiu, njeriut që na nxori nga dheu i Egjiptit. Unë u thashë, Kush prej jush ka ari? E morën e ma prunë, unë e qita në zjarr dhe doli ky viç. Kur Moisiu kthen nga mali, hidhërohet edhe ai. Nuk arrin të ruajë qetësinë kur sheh atë marrëdhënie fligshtore të popullit me idhuj paganë, me viçin e artë. E sheh se besëlidhja e deriatëhershme nuk është më e vlefshme dhe se ka nevojë të përtritet. Moisiu vetë shkatërron viçin e artë dhe me ndyrjen e ujit që ua jep izraelitëve, fillon procesin e kthimit të tyre, të pastrimit të popullit. Tek rreshtat 25-29 përcaktohet fisi i Levit si fis meshtarak, levitët do të kujdesen që populli t'i rrijë besnik Zotit dhe të mos lidhen me hyjni tjera, Cilat janë mësimet teologjike kryesore që mund të nxjerrim nga ky tekst? Pa hyrë patjetër tepër në shpjegimin e të gjithë detajeve të mundur. I pari është se mohimi i Hyjit të Abrahamit, Izakut dhe Jakobit, ka pasoja shumë të rënda për popullin e Izraelit. Sa të ndodhë kjo, bie poshtë besëlidhja, dhe populli nuk mund të konsiderohet më popull i Zotit. Kjo vlen, do ta shohim, edhe për besëlidhjen e re dhe të amshueshme që Zoti do të lidhë me të gjitha kombet e botës nëpërmjet flisë pashkore të Krishtit. Të krishterët duhet ta pranojnë këtë besëlidhje që Zoti lidh me ta nëpërmjet Krishtit dhe asaj besëlidhje do t'i qëndrojnë besnikë. Se si të krishterët marrin pjesë në besëlidhjen e re dhe të amshueshme që Zoti lidh me ta nëpërmjet Jezusit, është nëpërmjet pjesëmarrjes në Eukaristinë e Shenjtë. Por do të flasim sa e sa herë në të ardhmen mbi këtë temë. Së fundi, edhe një element tjetër interesant dhe i rëndësishëm teologjik është fakti se Zoti ndryshon mendim. Zotin e prek vuajtja e popullit. Zoti ka dhimbje për ta. Zoti tregon mëshirë. Zoti është i drejtë. Zoti jep dënimin e merituar, por mëshira e Tij gjithmonë e mbulon drejtësinë. E gjithë kjo bazohet në dashurinë që Zoti ka për popullin e vet. Dashuria, faktikisht, dhe mund ta përfundojmë këtë pjesë duke thënë këtë gjë, dashuria për tjetrin është drejtësia më e madhe që atij mund t'i bëhet. Dashuria, jo dënimi, dashuria, jo ndëshkimi. Nga Libri i Daljes, kapitulli 34, rreshtat 1 deri në 9. Atëherë Zoti zbriti në re, u ndal aty, përgjatë tij dhe e shpalli emrin e Zotit. Zoti kaloi përpara tij e shpalli, Zoti, Zoti, Hyji i mëshirshëm e i butë, i durueshëm e shumë i mëshirshëm dhe i vërtetë, që qëndron besnik me mijëra brezni, që duron fajin, kundërshtimin dhe mëkatin, por nuk lë pa ndëshkuar asgjë, që ndëshkon paudhësinë e etër në fëmijë, madje në nipa, në të tretën e në të katërtën brezni. Moisiu ra vrik me fytyrë përdhe, adhuroi e tha, O Zot, nëse kam gjetur hir para syve të tu, po të lutem, shto këto me ne, njëmend është një popull zvërrngurtë, por ti na i fal fajet tona e mëkatet e na prano për pronën tënde. Te kapitulli 34 lexojmë se si Zoti e përtrin besëlidhjen me popullin e vet, besëlidhjen që ata kishin thyer me ndërtimin e viçit të artë. Zoti i urdhëron Moisiut të gdhendë dy rrasa guri, në krahasim me të parat që i kishte gdhendur ai vetë, kësaj herë rrasat i gdhend Moisiu. Por si në rastin e parë si në të dytin, shkrimi është shkrim i Zotit. Kjo është shenjë se ndërmjetësi vepron të njëjtat gjëra që vepron Zoti, shkruan pikërisht atë që Zoti i thotë. Tek rreshtat pesë deri nëntë gjejmë atributet e Zotit, që quhen atribute të mëshirës. Ato zbulojnë karakterin dashamirës të Zotit për popullin e Izraelit. Është i mëshirshëm dhe i dhembshur, shumë i durueshëm, plot me mirësi, i vërtetë. Janë atributet e Zotit që, siç do të shohim, do t'i përsërisë mbarë Shkrimi i Shenjtë, si librat profetikë, si të urtisë, Si Besëlidhja e Re, të gjithë e quajnë Zotin i mëshirshëm, i dhembshur, shumë i durueshëm, plot me mirësi, i vërtetë. Zoti kurrë nuk e lë të pandëshkuar fajtorin, kështu thotë rreshti shtatë, edhe pse është i dhimbshëm. E thamë këtë edhe tek pjesa e mësipërme. Pas këtyre atributeve të Zotit, që është njëkohësisht i frikshëm, tremendum, thoshin biblistat e shekullit të kaluar, por edhe i dashur, fascinans, tregimi futet në fusha liturgjike. Mirëpo për ta kuptuar më mirë, na duhet të kthehemi në kohën kur ky tekst është shkruar. Shëmbëllen kohën e shekullit pestë, shekullit katërt, para Krishtit. Të kthyer nga shpërngulja babilonase populli duhet të evitojë në të gjitha mënyrat të bëjë. atë që ka bërë me viçin e artë, të lidhë besëlidhje me hyjni pagane. Në Izrael në fakt do të ndalohet çfarëdo kulti përveç atij të kushtuar në tempullin që do të ndërtohet. Kështu Izraeli nuk do të lidhë aleanca as me kombe tjera që do të jenë të instaluar në tokën e premtuar. Përcaktohet festa e Pashkëve dhe e Bukëve të Pabrume, që do të festohen në pranverë, si përkujtim i kalimit të Detit të Kuq, që ka ndodhur pikërisht në pranverë. Pastaj festa e të shtunës, Shabbat, për të cilën kemi folur, është festa kur gjithçka i kushtohet Zotit dhe provanisë së Tij, kështu thotë rreshti 21. Si edhe festa e javëve dhe të korrave, Shavuot dhe Sukkot, rreshtat 22 23, por për këto do të flasim përsëri në të ardhmen kur të shpjegojmë librin e Levitikut. Rreshti 39 shkruan se fytyra e tij, fytyra e Moisiut, lëshonte rreze për shkak të bisedimit të tij me Zotin. Është e njëjta skenë që ndodh kur shndërrohet Krishti në malin Tabor. Ky tregim ndihmon të kuptohet më mirë domethënia e shndërrimit të Jezusit. Ai ndodhej në praninë e Zotit, sikur Moisiu po fliste me të. Paraqitej si Moisiu i ri, edhe pse atij iu duk Moisiu vetë. Prania e Elisë simbolizon korpusin e profetëve në Shkrimin Shenjt. Ligji dhe profetët janë, për Besëlidhjen e Re, shenja e besëlidhjes. Në Krishtin lidhet, siç e thekson me forcë letra Hebrenjve, besëlidhja e re dhe e amshuar. Në këtë pjesë të librit të Daljes, Shkrimi i Shenjtë na flet mbi një situatë, e cila paraqitet me largimin për një kohë të gjatë të Moisiut mbi malin e Sinait. Largimi i tij shkakton padurim te populli i Izraelit. Populli, edhe pse i shpëtuar nga zgjedha dhe skllavëria, humbe durimin dhe kërkon sa më shpejt të zëvendësojë Hyjin me një produkt të krijuar nga njerëzit. Figura e Aronit, njeriut që ishte aq afër Moisiut dhe pjesëmarrës të fuqinë e mrekullive që bëri Hyji për të nxjerrë popullin e Izraelit nga Egjipti, bie pre e kërkesave njerëzore dhe pranon që me produkte tokësore të mund të krijojë një kult adhurimi, duke larguar popullin nga Hyji. Njerëzit fillojnë të adhurojnë objektin e krijuar nga vetë ata. Sa herë njeriu nga padurimi largohet nga Hyji, sa herë e zëvendësojmë atë me pasurinë, pushtetin, suksesin, idetë tona dhe rrymat filozofike, siç ishin ato që në qendër të jetës, në vend të Hyjit, vendosin njeriun. Hyji lihet mënjanë, ose fshihet nga mendja e njerëzve. Padurimi na bën të largohemi nga Hyji, që është burim jete dhe t'i jepemi pas idhujtarisë, që na largon nga jeta dhe na mbush me trishtim. Sa njerëz të pasur nuk arrijnë të gjejnë lumturinë në vetvete, sepse kanë humbur busullën se Hyji është lumturia e vërtetë. Hyji njofton Moisiun se populli i Izraelit po mëkaton, duke adhuruar një viç të metaltë. Hyji e sheh që populli është zverk ngurtë, një popull që nuk pranon të mirat që Hyji kishte bërë për ta. Edhe pse i shpëtuar nga zgjedha e egjiptianëve, zemrat e tyre nuk ndryshojnë. Sa herë nuk arrijmë të shohim të mirat që Hyji ka bërë për ne, sa herë harrojmë të kujtohemi për atë që na ka krijuar dhe na qëndron pranë në çdo moment. Sa herë jepemi pas dëfrimeve dhe qejfeve trupore dhe harrojmë të mirat qiellore, sa herë largohemi nga Hyji dhe humbasim në gjëra tokësore, por Hyji është i mëshirshëm, i duruar dhe i drejtë. Moisiu i lutet Hyjit që të mos ndëshkojë popullin e Izraelit, që e nxori nga Egjipti me fuqi të madhe e dorë të fortë. Te Moisiu shohim fuqinë e lutjes. Lutja është ajo që na mban në marrëdhënie me Hyjin. Nuk na largon prej tij, por është aq e fortë sa të ndryshojë rrjedhën e historisë. Lutja e tij shpëton popullin e Izraelit nga hidhërimi i Hyjit. Kur Moisiu zbriti nga mali i Sinait, dëgjoi britma të mëdha gëzimi. Ky gëzim nuk lidhej me Hyjin, por me qejfet njerëzore, momentale, kushtuar idhujtarisë. Rrasat. simbol i komunikimit të Hyjit me njerëzit, thyhet nga Moisiu si një shenjë që populli ishte larguar prej Hyjit dhe nuk meritonte fjalët e tij. Mëkati na largon nga Hyji, na largon nga lumturia e vërtetë. Çdo mëkat, edhe pse i falur, nuk shmang pasojat e veta. Dhe populli i Izraelit, mëkatin e idhujtarisë e shlyen kush me çmim të djalit, të vëllait apo vajzës së vet. Moisiu e kthen viçin në pluhur, pra në një hiç, dhe duke hedhur pluhurin në ujë, i detyroi të pinë nga ai ujë. Kjo është shenja se idhujtaria është mëkat, pasi është një hiç dhe se mëkati sjell pasoja. Sa e rëndësishme është që njeriu të njohë kufijtë e vet. Kalimi i kufijve njerëzorë na shndërron nga të qenurit njerëz me dinjitet, respekt e dashuri. Por Hyji nuk harron asnjëherë premtimet e bëra. Ai nuk harron besëlidhjen e bërë me Abrahamin, Izakun e Jakobin, dhe i thotë Moisiut të çojë popullin e nxjerrë nga Egjipti tek toka e premtuar. Por fakti që Zoti nuk do t'i shoqëronte ata në udhëtimin bëri që populli të mbulohej nga trishtimi. Larg Hyjit, jemi gjithmonë të palumtur e të trishtuar. Për të na dashur, Hyji nuk sheh pasurinë, veshjen e jashtme, atë që duam të dukemi. Hyji kërkon të shohë zemrat tona, nëse ato janë të ngurta apo prej mishi. Tibanishtja, simboli i mëkatit që ndante njerëzit nga Hyji, bëri që Moisiu të ndërtonte një tendë larg saj. Kjo largësi është koha dhe rruga e nevojshme për të takuar Hyjin. Tenda është simboli i pastërtisë, ku Hyji mund të zbresë dhe të komunikojë me njerëzit në mënyrë të dukshme si shtylla e resë që dukshëm zbriste te tenda e Hyji komunikonte me Moisiun. Shtylla e resë është simboli i hirit të Zotit që zbret mbi njerëzit që e duan dhe e dëgjojnë atë. Ky hir nuk është diçka pa vlerë, po është një hir që na ndryshon. Në kërkesën e Moisiut, që dëshiron t'i afrohet aq sa është e mundur qenësisë hyjnore, shohim se natyra hyjnore nuk mund të shihet, por rrjedhojat po. Rrjedhoja e mirësisë, hirit e dashurisë, rrjedhin prej atij që quhet Zot. Është Hyji që vjen tek ne e na zbulohet. Është Ai që shpall emrin dhe natyrën e Tij. Ai është një Hyj i mëshirshëm, i vërtetë, i durueshëm, i butë, besnik me mijëra brezni. Është një Hyj që duron fajin, kundërshtimin e mëkatin, por nuk lë pa ndëshkuar asgjë. Moisiu kupton se pa praninë e Hyjit, populli nuk mund të shkojë askund. Hyji është shoqëruesi kryesor i jetës së njerëzve. Është hir i dukshëm i të qenurit bij të zgjedhur të Hyjit. Për Hyjin, ne nuk jemi krijesa pa vlerë, por jemi imazh i Tij, që Ai na njeh për emër. Kur zemrat tona pranojnë me përulësi hirin e Zotit dhe e lejojmë që Ai të jetë udhërrëfyesi dhe shoqëruesi i jetës sonë, Gjithçka ndryshon, asgjë nuk na frikëson, por na frymëzon që të jemi dëshmimtarë të vërtetë të pranisë së Hyjit në jetën tonë. Hyji bën përsëri besëlidhje me Moisiun. Ai i premton Moisiut se në popullin e Izraelit ai do të bëjë mrekulli dhe vepra mrekullie që nuk janë parë në mbarë botën dhe në asnjë popull. Hyji dëftehet që është Zot dashurie e falje. Hyji tregon se njerëzit nuk duhet të adhurojnë Hyj tjetër përveç Tij. Hyji fton Moisiun të bëjë kujdes me miqësitë që duhet të krijojë, pasi kombet e tjera nuk e njihnin Hyjin e Izraelit, por besonin në ltere e kulte të bëra nga dora e njeriut. Edhe ne duhet të bëjmë kujdes në çfarë besojmë. Çfarë vëmë në vend të parë? Çfarë mbjellim në zemrat e mendjet tona? Duhet të largohemi prej veseve të këqija, që na japin kënaqësi momentale dhe na largojnë nga lumturia që rrjedh nga raporti me Hyjin. Duhet të largohemi nga veset tokësore, të kumarit, drograve, fëlligështisë, gënjeshtrës, vjedhjes. dhe të zgjedhim rrugën e vërtetë që vjen prej fjalës së Hyjit. Jeta dhe trupi ynë i përkasin vetëm Zotit. Bullizmi, hakmarrja, aborti, eutanazia, vrasjet dhe vetëvrasjet nuk duhet të pranohen. Trupi ynë është tempull i Hyjit. Nuk mund të bëjmë ne çfarë të duam me të. Nuk duhet të jemi ne që vendosim për jetën tonë apo të të tjerëve. Të na bjerë ndër mend veprat e mira që Hyji ka bërë për ne. Në jetë duhet të jemi mirënjohës e falënderues Hyjit tonë. Nuk duhet të largohemi asnjëherë prej Tij. Fjala e Tij duhet të jetë udhëheqës në ecjen tonë. Njeriu nuk ngihet vetëm nga buka, por nga çdo fjalë që vjen prej Hyjit. Gëzoni veç në Hyjin e vërtetë, ndiqni urdhërimet e Tij, mësoni të dëgjoni dhe të gjunjëzoheni me përulësi para Hyjit, Krijuesit tonë. Dhe gëzimin e lumturisë së përftuar ndaheni me të tjerë. Bëhuni dëshmitarë të fjalës së mirë që vjen nga Hyji. Pas takimit me Hyjin, ne nuk mund të jemi të njëjtë. Fytyra jonë duhet të ndriçojë si fytyra e Moisiut, që pasi pa dritën e lavdisë së Hyjit, fytyra e tij ndriçonte. Kështu duhet të jenë edhe të krishterët në jetën e përditshme, rrezatues të hirit të Zotit. Kur takojmë Hyjin, Ne bëhemi dritë për të tjerët, bëhemi udhërrëfyes drejt tendës së shenjtë të Hyjit që lidhet ngushtë me Birin e Tij, Jezu Krishtin që është Zot dhe na çliron prej çdo mëkati. Të jemi të krishterë në zemër e vepra në jetën tonë. Takimi i ardhshëm do të jetë takimi i fundit mbi librin e Daljes. Do të lexojmë pjesë nga kapitujt 35 deri në 40. Lexojeni te shpia se do ta kuptoni më mirë. Ne ju falënderojmë për vëmendjen tuaj si gjithmonë dhe ju urojmë bekime të Zotit.